shumë aty, mas pari. Edhe tu zhvillu, edhe tu familiarizu, edhe tu e njuf njëni tjetër ma shumë, edhe i nabu për i men një familje, edhe nuk e di, na veç kena ndjitë që ashtë, asë njëherë nuk mënesh me thonë qa ko që kjo ma shumë se që kjo, ama pak, po veç kena ndjitë që ashtë, veç kena shumë të plëcu njëni tjetërin. Ti je limon me profesion, edhe ke thonë që nëse smaqet me titullin që shto, mu vjen mërzia dhe si. E vërtit, unë... Ake me ka që pasion e për punën a qka? E vërtit, është unë jam përfatësu si shëqotës të limonve të Prishtines. Për herë por është u hopë një shëqotë... Projekte më të matë që këne marë shtash? E jena të prit me njërës SpaceX-en. Tash më sëtu që ke buaj i gare se si e limonis. Ja, limonis. Ja, por një është limon, pullën. Marë një ditë shkojnë atë Aga Autosat dhe e dymi kjerën të tonë. Po, më duke të sigur e bënë me shumë pasion punën, a? Po, vërtetës. Kja e bënë me të veçanë punën tonë? Detajet. Unë e bëj edhe car wrapping, vesh i kjerën me folje, edhe e du shumë si punë, i këmdosh kjerët si fmi, edhe je morë me qëtë punë, zdi me bu tjetër sendë. Valdren Saiti për Tesha, kjo për tjeve. Valdren Saiti, se unë jem e Egzen Saiti, aje Valdren Saiti. Ati i këna thonë qërë e broti për Tesha, na për kjerë. Bravo, bravo, për qenë që i dohë një sendët. Me njerë, jo familja Saiti, i dohë. Kjema vijet i kuqe. Dikosh atë, a mo, gjithë që ishë dikosh me bu me ly, diqka. Po, na me ly. Cila u vetura ma për qefi që e ki? Që e kam une. Mu që më pëlqenë, pëlqenë Golf 4, pa të i fikë. Kërë se dalë me mua, dhe së në me. Punej me kjerët ma luksërit, më është me prej Ferrarit, Rolls-Royce edhe krejt. E së pëlqenë Golf 4, a? E Golf 4 është një Pacific, më kalonë brejtë. A përse, së është ma i vogën e pucit, ma shpejti që është krynë, sa ma shpejtë. E shumë i prezent. Laurent, e pashë që së fundi një kohë në Dubaj, nësë Eksperiencë e lodhë shme kërë, kështë se jena pa gjumë shumë, atje por vetë shtenjet atje me nejtë pa gjumë, se nura 4 më në gjasë, për shambull është një gjallëni shumë e modhe që këto së është asë prehëm të vëqashtu, për këtën të kofte vogla, darda një jopë, Dubaj se venë i ko krejtë senë në dyqysh. Dyqysh së mund është me flajtë, nuk lenë jetë anë, Dubaj me flajtë. Po të beqysh shko njerë në Dubaj, të e pas të natë venë me pa, lunë sonin në dhumë. Sonë së kena ljusë mërë, kena kështë të së gokë, ta që puna përfatësojnë. Bad New Seagulls, i kena kështë përfatësojnë të Kosovës. Kjo orë në kanë zonë, në ka gjiru, po tha qeni të bota krejt jashtu të qëllit, të shputu vizetu, ta na të këshirë. Unë i më befasu për veti kërë e mirë, këmë posë edhe qëta shku të shëtë për qëtëna, gjitha e jetë luksi atje edhe ishim lidhë me këshirë. E mira, o konë faktikisht që jemi konë kalablak edhe shëshnija jonë që jemi, se faktikisht sëtë me shku të veç me një person dikon, adhe në probleme o përshtatë, me konë dyqysh në një tjetë, përna jemi konë një mëdhët veta dhe kena demokracinë, se me vota, ku do që shkojna. A, bej, kërë përfutit. Jena 5 veta. Jemi 5 persona. Jemi 5 persona, dhe tash, nëse njëni, nëse e bojna një vendim, bojna me durë, kështë e qojna dorën, a jena për, si të bojnë tre vejta për, ata dhe veç kanë mundi... Veç të rekan, a, dhe kemë kunder edhe s'kemë kryta. Shumica fitan, se veç që shto kena mundësi me zedhë problemin e mës marveshëve, mës grupit edhe, që të metode kena prej, që sa ko që përdorëm edhe gjithë mund ka funksionë shumë një. Po funksionë e ka të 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 Faktikisht, para qatare fillimi, dhe më thonë, fillimi... A fillut mu halakot ma se hitu në TikTok, a i një...